9:18 minuta është ora eksakte në këtë moment, si që njoftoi dhe Sigleta, tani është koha për të shkuar në kuzhinë tek Florenca, e cila na pret me duart gati, kam përtypjen unë, për të realizuar recetat e ditës së sotme. Mirëmëngjes Florenca. Mirëmëngjes Alban. Mirëmëngjes Anvisa dhe Anvisër. Florenca, si të kam? Mirë, si jeti Alban? Mirë. Mirje? Mirë. Shëndever, a? Shëndever, dhe Rakim. Ta shumë. Jo, kuat, e kemi ndryshuar tashmë. Dikur e thoshte Florenca, tani e them unë. Florenca, sot po. Do të gatuajmë si çdo ditë tjetër, do të sjellim propozimet tona për drekën po. Tuaj, ama që në krye të ditës sot, që kur kemi hapur siparin, po them kështu të ekranit, qepelin, të emisionit, është pikpyetja e madhe e mishit me lëngrushin. Po. Kur themi lëngrushi, që është një ndër recetat, është e para apo jo? Po, e para, po. Kur themi lëngrushi, sigurisht gjaja e parë që na shkon në mend është vera. Ose rakia. Po jo, sepse nuk mund të quash lëngun e rushit verë. Mushtin. Jo. Po pse? Është musht. Po më fal, lëngrushi është. Po lëngrushi po kanë se futemi në këto debate e vera, bëhet nga rushi, por ka fermentim. Po patjetër, mushti bëhet nga rushi, po ka tjetër proces. Ky është lëng safi rushi. Do të thonë rushi shtrydhur. Rushi shtrydhur, po nuk e shkruajmë, nuk e themi dot rushi i shtrydhur, ne themi lëng rushi. Po. Po është shumë interesante dhe po. Realisht më bën shumë kurioz po. Si recetë. Është recetë e vjetër, ë? Është e vjetër, ë? Po, po, po. Është shumë e vjetër, edhe mua më pëlqeu. Edhe thash ta sjell sigurisht pasi e kam provuar edhe vet. Okej, okay, ja, jashtëzakonisht jemi shumë dakord. Po. Më jepni grafikën e recetës së parë të mishit me lëng rushi. Po. Dhe ju them përbërësit të cilët ju duhen dhe pastaj Florenca hap pas hap ju shpjegon gjithçka. Atëherë, receta jonë e parë për sot, siç e shikoni në ekran, është mish viçi me lëng rushi. Për realizimin e kësaj recete ju nevojiten 400 gram mish, 1 qep, 60 gram gjalp, 20 ml vaj ulliri, 1 lug gjelle miell, 2 gota ujë me lëng rushi, krip, speci kuq i pluhur, piper i zi dhe karafil i tharë. Po. Atëre, po, ja, këto të dy gotat janë me lëng rushi. Të bardhë. Po, të bardhë kam zgjedhur. Po të duan anvisat, le të zgjedhin dhe rush me ngjyrë, nuk kanë ndonjë problem, se ka rushe të rush të tjerë me ngjyra. Ska gjë, një lapsus. Dhe duhet pa tjetër ta kalojnë në blender, pasa e kalojnë në kules, se mund tjetë rush me fara. Unë kam zgjedhur me fara, sepse rushi nuk duhet jetë ai rushi që është pa fara që është i ëmbël. Okay. Duhet jetë pak, pak i afët për të bërë këtë lloj gatimi. Si ke përftuar lëngun e rushit? Po, unë e kalova në blender, e kam situr, okay. Duke shtypur me dorë që ti marrim pak edhe tul të dalë. A, prandaj është pak si e plot, po, kjo? Po, prandaj, okay. Se i ka dalë edhe pak tul. Dhe kemi përfituar këto dy gota që do na nevojiten për të gatuar mishin. Mishin sigurisht duhet ta zgjeni përpara, të merrni dhe një lëng, një gotë me lëng mishi dhe unë e kam vendosur në tenxhere duke e kavardisur që të marri pak ngjyrë me gjalp. Kështu që e kemi gati dhe unë këtu tani do të hedh pak vaj ulliri dhe do filloj të bëj gatimin e plot që do t'i hedh një kokër qep. Që të gatuhet aty në tenxhere bashkë me mishin. Do e është tek mishi. Atëherë, po. Nëse më lejon, a mund të afrojmë këtu apo të duhet kjo vatra? Jo, nga që është e madhe, edhe prandaj e kaloj këtejon. Këtë drejt tipo kemi pak më kollaj për kamerë. Po, po, e di, e kuptoj. Po. Mish viçit mirë marr thash unë. Nuk marr në vend tjetër, vetëm atje marr. Mirë, mirë. Bolli për reklam, boll. Po jo, po nuk e din se ku. Po nuk e din se ku. Po pra, kështu që njerëzit thon ku merr mishin Florenca te ky vend. Po te ky vend. Nuk ka rëndësi. E marr diku. Atëre, të hedh një lugë me vaj ulliri. Edhe tani të kavardisim qepën bashkë me mishin. Okay. Do t'i hedhim edhe pak krip, me gjithë se unë i kam hedhur mishit krip kur e kam zirë, po do t'i hedhim dhe pak tani për qepën. Prit. Do t'i hedhë shti, e? T'i hedhë unë se ti. I dhe ti. Harron pasaj që i ke hedhur mishit edhe... E digjon erën e mishit. Shumë e mirë është. E digjon qëfar erë ka. Se na merë mali të gatuaj me mish që i vjen era. Pse, sepse në qofë se ti ke një mish edhe gatuan dhe s'vjen era, qarë? A i është mish i rritur me kash, ku di unë, me gjarë shë rritur. Me kash, rritur të tërmi. Po, jo, po. Gjitha kafshët, gjitha...
Në qovë se rritet në natyrë, që hanë barë të gjelbërt, që hanë ato që di lopa ose viqi. Po ku do genë barë në Tiranë, me Florenca, po, ku kanë gelur barë në Tiranë? Po pse më në Tiranë rriten këto? Po tani? Po nuk rriten Tiranë, Alban? Po në qytetet tjera s'kan gelur. Po jore se rriten në për Male, në për Lëndina, ja, në për Kodra. I kanë lënë djerë, i kanë lënë tokat. Jo, jo, nuk janë djerë. Jo, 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 jo. Absolutisht jo. Po çfarë bëjmë pra? Sepse unë udhtoj gjithmonë dhe shikoj që tokat janë të punuara. Okej, okay, shumë. Janë të punuara. Ja, që kryeministri ka gabim. Tani kryeministri kërkon punëtor, fuqi punëtore. Po. Nuk thot gjë që tokat, njerëzit duhet punojnë se ka vende pune, thot. Hmm. Po. Duhet punojnë, jo vetëm drejtor mund të bësh, Alban. Jo, e di kështu. Po, pra? Po pse kemi kaq shumë gjallë në ndërkohë në recetë sot? Dy tasa me gjallë? Jo, njëra është për recetën tjetër, okay. Largohet, lutem. Se të të merrova. Thash, okej, okay, e kuptoj, po pse do të kaq shumë gjallë? Gjallë për vajin. Ke shumë të drejtë. Shikoj, ke shumë të drejtë. Unë nuk e kam hasur ndonjëherë këtë recetë. Dhe këtë kohë të fundit ke filluar të më surprizosh me recetat, se me thënë të drejtën, janë disa receta që unë vërtet nuk i njoh. Shikoj, unë e bëj me pasion këtë punë. Jo, e di. Jo vetëm këtë, unë çdo lloj punë që marr përsipër për ta bërë, e bëj me pasion. E bëj me pasion dhe kërkoj, nuk jam njëri që çart më vi tani edhe hajde futja. Jo, nuk jo, e bëj këtë gjë. Me kohë, ishte kështu, sa janë. Unë e bëj me pasion dhe dua që atë që ta sjell të sakt. Janë të veçanta, unë nuk e kam parë, tani kur them unë, po, nuk e kam parë këtë recetë më përpara. Po. Nuk flas për pjesën e ushqimeve që unë mund konsumoj apo të gatuaj po, në përditshmëri, po, po flas për gjithë eksperiencën time dhe rrugtimin tim në programet po, edhe, e gatimit. Edhe të parë kur shikon të del përpara, po, për shkak të ka dalë në rrugtim. Dal ja. Dhe nuk e kam gatuar ndonjëherë dhe kam patur jo vetëm zonja me të cilat kam gatuar, por kam patur dhe shefa, pra kam patur larmi dhe kjo është një recetë që me thënë të drejtën se kam hasur. Atëherë do të hedh lëngun e mishit. Do ta lëjmë pak të vloj. Okej. Dhe të marri valë, të arris pak temperaturën. Dhe do ta lëmë sa të filloj të zjej pak. Në momentin që do zjej pak, do të hedh dy gotat me lëng rrushi. Dhe do t'i lë të vlojnë. Ky është një moment që do t'i lë të vlojë. Dhe të gjithë këto erzat, pjesën tjetër, me pak lëng rrushi do tres pak miellin dhe do t'ja hedh në fund fare. Në fund fare? Në fund fare. Oh, okay. Edhe që kjo shërben për ta trashur pak lëngun dhe do t'a lëm të avulloj sa më shumë dhe të mbetet mishi me atë lëngun e të jetë pak kremoze. Të jetë pak kremoze, dhe do të shtojmë dhe erzat e tjera, dhe karafilin do të shtoj për para erzave tjera, që mishi të marri atë aromën e karafilit. Ok, jam vërtet shumë kurios për ta parë. Ndërkohë që je duke e lënë për të zirë, sa e kam orën, është 26 ora, nuk ka problem, sepse me që kemi karafilin, një ndër produktet, më lejoni të themja dy fjalë për karafilin, se her pas here ne e kemi në studio, ju e dini shumë mirë që e përdorim, dhe unë do doja t'ju thoja një tre efekte shumë të rëndësishme të trupit ton, ndërkohë që përfitojmë nga rasti edhe e lëm pak të gatuhet edhe receta jon e parë. Në fakt, karafili, një ndër efektet kryesore që ka karafili i tharë, është fakti që bën shumë mirë në sistemin ton tretës. Domethënë kur keni problematika të tilla me sistemin tretës, është mirë që të konsumoni një karafil, se për shkak të fibrave që mban përveç elementëve të tjerë, ju ndihmon jashtëzakonisht shumë. Veç kësaj, karafili ka një tjetër efekt shumë të mirë dhe shumë pozitiv, sidomos tek dhëmbët. Duke qenë se ka efekte shumë të mira antibakteriale, përveç kësaj, ai ndihmon shumë edhe ka një lloj efekti mbirjeje. Dikur prindrit tan, gjyshit tan e përdornin për mbirje kur kishin dhimbje dhëmbi. Dhe në fakt, edhe sot, nëse ju dhëm dhëmbi në mes të natës dhe s'keni ku gjeni stomatolog, mund ta përdorni karafilin, ta mbani një 3-4 minuta të shtypur tek dhëmbi që ju dhëm. Fjalia dhëmbi që ju dhëm. Dhe realisht ju jep një efekt, ja u mpin, sepse ka efekt mbirës dhe antibakterial dhe e mpin deri të nesërmen, nuk shëron, nuk kuron, është vetëm për këtë efekt, deri të nesërmen kur duhet shkoni patjetër te dentisti. Kjo është një gjë që ne e kemi bërë, e kanë bërë të para tanë dhe kanë përshtypje, nuk po i themi ndonjë gjë të re, megjithatë nëse ja u kujtojmë, nuk bëj keq. Veç kësaj, ka një efekt shumë të mirë në forcimin e sistemit imunitar. Ky si produkt. Nëse e shtoni në dietën tuaj, në përditshmërinë tuaj, siç e kemi bërë ne në shumicën e recetave, karafilin e thar të përpluhur, kam përshtypjen unë, do ju bëj jashtëzakonisht shumë mirë sepse ka një përmbajtje shumë të lartë në vitamin C, e cila i jep një shtim, një shtytje shumë të mirë
edhe efektit që sistemi ynë imunitar duhet të ketë, sidomos këto kohë kur griprat janë vërdall. Ka shumë efekte tjera, karafili thatë, por doja të ndalesh atë këto tre kryesoret, të cilat ju i njini, por unë thjesht ja u rikujtoj. Florenca, ne kemi përdorur karafilin gjithmonë, apo jo? Unë po. Okay. Familiarisht e kemi përdorur që nga gjyshja ime e kemi të trashëguar, e kemi trashëguar madje gjyshja ime mbante një qese të vogël kështu. Po edhe për aromën e gojës, po, për freskinë. Po, e mbante te përpajsja gjithmonë e mbante të lidhur edhe e përdorte. Edhe unë e konsumoj. Okay. E konsumoj dhe e përdor. Kthejmë vëmendjen pak tek receta tani. Po. Atëre, do të hedhim lëngun e mishit. Lëngun e mishit apo jo, lëngun e rushit? Lëngun e rushit, okay, të më falni. Po, të më falni se gotën e parë, kemi gotën dy gota. Gotën e parë, po, kemi dy gota. Dhe tani do merrem pak me tretjen e miellit që të hedh gotën tjetër, okay. Do të hedh pak këtu. E do marr një luk. Lëngun e rushit mund ta përdorni kështu edhe për tapirë. Po patjetër. Është rushi i bardhë, i cili është shtrydhur, pra nuk është. Me sa kuptoj unë nuk bën efekt lëngu i rushit i paketuar, që mund gjeni se jo, ka. Jo. Jo, duhet të jetë i shtrydhur që të merrni pak edhe fibrat, pra se shikoni që është lëng i plot. Hedhim dhe këtë pjesën tjetër këtu të lëngut rushit. Mm-hmm. Dhe përzija ju në pak të. Okay. Unë e kaloj te këto gota me të cilat kemi përfunduar. Të marr një piru. Mm-hmm. Se përzihet më mirë. Deri sa të tretë. Po, asgjë. Jo, jo. Ju mund ta tresni edhe me ndonjë mjet tjetër, ë? Po jo. Sa mjeti ka? Po. Po jo, pak. Mund të kenë ndonjë tel të vogël se e ke bërë sy janë ca. Po, e vërtetë, që mund ta bëni edhe po, nuk ka problem. E rëndësishme është të tretë, po. S'ka rëndësi. Po. Janë ato mënyrat personale nga secili person në kuzhinën e vet që përdor. Unë për shembull mund të rekomandoj këtë, por ato kanë një zgjidhje tjetër dhe sigurisht secili duhet të bëjë zgjidhjen e vet. E rëndësishme është të kemi rezultatin përfundimtar. Po, përfundimtar. Po. Tani, sa e kam orën e 31, duhet të kalojmë publicitet, po ja sa të hedhim këtë. Jo, nuk do t'ja hedhim tani këtë Alban, do hedh vetëm karafilin. Okej. Okay. Jo, të bëjmë përzierjen. Po, këtë e bëm përzierjen, por do t'ja hedhim pasi të ketë marrë edhe pak val, do të na ketë avulluar edhe pak lëngu. Të të ulur. Po, masa, niveli, masa. Niveli. Dhe mua më erdhi një aromë fantastike. Ja, nuk e di. Kjo do zgjidh dhe pasi të ketë zgjerë një 5-7 minuta, do të hedhim lëngun me miellin që i tretëm të dyja bashkë dhe do të hedhim erëzat e tjera dhe do t'i lëmë të vloj derisa kjo të përgjysmohet masa e lëngut. Sepse avullon. Ja, po mirë, patjetër, patjetër. I bie fiks pasi ne jemi kthyer nga publiciteti, kështu që shkojmë në reklama dhe rikthehemi pastaj për të vazhduar edhe me recetën e dytë për ditën e sotme.